Jetoj në Arab, në Arabi si jetoj. Se të në Arabi? Që obligim, po kush ka folë me zëtë? Me të unë, zëti nuk thot. Gruja do këtë në po jo, se preferoj. Po gjallon. Jetoj në Arab, në Arabi si jetoj. Se të në Arabi? Valla, se se preferoj, për vete se preferoj, jo, s'po e Ko se ka agjëru? Kurrës. As se kini ona? Ja, në jetë se kam. As të shku ma ka dek, ha? Hiç kam me dek, po di që e kam ngat po të njohtë. A besën zë? Ja, në jetë se kam. As të shku ma... Ani? Zoti, Zoti ka thonë që është obligim. Zoti ekziston, po që obligim, po kush ka folë me zëtë? Jo, ajo ka shumë Kuran. Kurani kush e ka marrë? Kurani kanë marrë Njerëz, njerëz të mes. Njerëz, E po dietor. Po njerëz të mes. Po thu që e kanë humbë që ta. Menimi si që është ndryshe. Unë menej që ashtu. Kjo meni nuk shka kjo. Me të unë zoti nuk thot. Menimi jem është. Po sipas menimit tëm edhe njerëzit kanë me bën këtë këtë njerë ka pos s'ka më sa në hajta. Po sipas menimit tëm edhe njerëzit për kursim. E, a familjarët e ta e gjiru? Vallahi, gruaja do këtë në po. A S'më jeti intereson. kundër që ata e agjërojnë? Ha? A jeti kundër që ata e agjërojnë? A Jo, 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 të jo, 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 si me kërku, jo, si cillat menimin e vet, unë për vetes një nëj. A i pret për shembull me boj ftorin bashkë a jo? Aty e vazhdon që shek Jo, këto rregullat i respektoj. Këto për shembull kur ai ftori unë I as se pret, pre, se preke pa Pa ja nis, Po ata, po ato i, re- i respektoj. Bajrami është i respektoj. Këtë nuk i belgoj kurrë as s'u Veç belgoj. te agjërimi. Veç për vete unë sa respektoj. A keni një mesazh për gjithë ata që agjërojnë? A, të zoti sholla ja bën ja pranon agjërimin, s'do sa të isha më ha. Sa agjëroni? Dy të bashkë, ha? Nuk e mon me? 3-40 në ashtë? Po jo, 60 vjetë. Kjo po më që e praktikon fetë, ja e praktikon, a folet? A jo, Disa qytetar më herët që i pyetëm tha që na e, nuk besojnë që se e kalon na agjërue si gjëna tjetër. Dhe shiko po gjë se tjetër në mush, tash as po tu një heq, po tha jo, se besojnë. E kemi dhimin se nga ka lënë vitë. Ma herët është thonë që edhe ka mujtë më qenë 30, agjërimi, po këta me mjekra kanë to 30 vjet, ka vos kësi lloj lloj aludime. Gjithmonë ka qenë 30 vjet. Ja pasionet e gjithë, s'ka më në hiç. Nuk e di çka s'ka hiç, po A keni mesazh për gjithë ata që po agjërojnë? po do njëra ata. Ka mesazh gjithë ata që kanë mundësi le ta agjërojnë, se agjërimi është Ajo të një është e përhershme. Kjo është kohë se jetës. Ata do të disin të kërkojë siguruar pak shumë ose sa. E le të ta të kështu të gjithë. Ai që do ta fal. Ai të pse se çka. Allah i njoft të gjithë ata agjëruesve. Agjërim sa pas tjetër ju, për Zotin, faleminderit, shkrim shëndet. Faleminderit.